Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Mjekët me urdhër të prerë, nëse vuani nga këto sëmundje, mos e konsumoni uthullën e mollës. Uthulla e mollës është nga përbërstit më të dobishëm që mund të përdorni, pasja jo mund të parandalojë sëmundje të shumëta dhe mund të trajtojë, së mundja si astma, ekzema, artriti, humbje e gjakut, infekcionet të sinusit, lodhje e të tjera. Me gjitha të vetë të mpak persona janë të vedishën për faktin se pavarstisht gjithë kësaj, mund të e rezikshme nëse kjo produkt konsumohet në situatat të caktuara. Ja përse në këto raste nuk duhet të përdor një uthullu në mollës dhe qfar duhet të dini me pa tjetër. Nëse keni pasur histori të diabetit ose së mundjeve të gjakut në familje, Në rastin e diabetit, u e modës mund të qoj në rritjen e episodeve hipoglicemike ose të sheqerit të ullet në gjatë. Nëse keni probleme gastrointestinale, duhet të tregojni shumë të kujdes shumë përdorimin e saj. Shumë acid i cili gjende në uthullën e molës mund të qojnë në dispepsi, urth ose diare. Prandaj në qoftë të se përdorin atë për të detoksifikuar sistemin të uaj, duhet të dini këto efekta në Nëse keni nivele të ulta të kaliumit në trup, duhet të tregojeni të kujdesshëm me përdorimin e uthullës së mollës. Uthulla e mollës mund të zvogëlojë nivelet e kaliumit. Ky problem i njohur në mënyrë mjekësore mund të çojë në dobësi të mushkujve, kapsllok, arritmi të zemrës, lodhje dhe në disa raste edhe paralizë. Nëse keni dhëmbë të ndjeshëm, evitoni përdorimin e uthullës së mollës. Uthula e pa uluar e modhës ka nivele të lartë të acidit që mund të qojnë në dëmtime të smaldit të dhëmve në rastin e problemeve orale. Ajo mund të lerë nuancat të verda në dhëmbëtuaj dhe gjithashtu mund të rrisë në djeshmërin e dhëmve. Probleme me gëltitje Goja, fyti dhe ezofagu janë të veshura me një mokos, e cila është një inë që mund të shpërbëhet lektësisht. Nëse i nënshtrohet një farë acidit të fort në të, ajo mund të nënshtrohet me shumë problemet. Problemet e stomakut Njerëzit të cilët kanë ndo një problem në stomak ose thjesht një stomak të ndjeshëm, duhet jenë të kujdeshëm e uthullën e molësh, pasi problemet mund të përgjecohen. Diareja Konsumimi regull të uthullës e molës mund të qoj në diare, kujdesoni që ta përdojnë atë në mënyrë të ekulibruar dhe të moderuar. Uthulla mund të ndikoj edhe në veshka të Ka shumë shqecime në lidhje me uthullën e molës dhe efektin e saj në veshka. Personat me probleme në veshka nuk rekomandohet shumë ta përdorin. Ata që abuzojnë me përdorimin e uthullës mund të dëmtojnë në veshkat për shkak të aciditetit. Fryrje Nutricionistët pohoj nëse konsumimi uthullës së mollës vonon në zbrazin e, e stomakut që mund të shkaktoj humbje të përkoshme të peshës si dhe fryrje serioze, gazra dhe të përzjera. Për të shmangur shqecimet, shtoni pirje në uthullës dhe ani perime me fibra të larta refluksi i acidit. Njerëzit që vuajnë nga urthi duhet të jenë të kujdesshëm ndaj ushqimeve të tilla acidike si uthulla e mollës. Nutricionistët paralajmërojnë se uthulla mund të rris nivelin e acidit që të rezultojë në një ndjesi të djegjeve të shtuara. Ndjenja e dobësisë Disa njerëz përpiqen të mbijetojnë në kryesisht duke pirë uthull molle, por trupi nuk mund të marrë mjaftueshëm kalori për të funksionuar. Nutricionistët rekomandojnë të pini uthullës si pjesë e një vakti të kombinuar me perime, proteina dhe karboidrate. Kjo mund të ushqej dhe t'ju japë më shumë energjit të mjaftueshme për ritualin t'uaj uaj ditor. Humbje e përkoshme e peshes Nëse do një ti përmbaj një djetës me uthullë molle, kjo do ju ndihmoj të mbis një përkosi është por dieta rënua se do të qojnë nga dalësimin e metabolizmi t'uaj duke për më të vështirë humbje në kilogramve të tepërt. Shtimi i oreksi Si regull, disa njerës përpichen të përdorin u thullun e mollës për të shtypur oreksin. Si do qoftë, nutricionistët pohojnë nëse kjo mund të rezultoj në pasoja të pakën dhe të shkaktoj u rritët e pruar sepse kjo produkt është shumë i ullët në kalori. Shia dhe aroma u thullës e mollës mund të përbëj një faktor pengues për përfitimet e vlerave të këti produkti po pavarësisht aromës dhe uthulla e mollës për shkruhet si një burim i rinisë së përjetshme. Studime të ndryshme të cilave po i referohemi konfirmojnë se pirja çdo ditë e këtij lëngu do të sjellë shumë të mira organizmit dhe trupit tuaj. Uthulla e mollës ka një përmbajtje të lartë acidike ndaj mund të shkaktojë djegësira në zonën e fytit. Për pasojë ajo nuk rekomandohet të pihet direkt nga shishja. Ekspertët thonë se uthulla e mollës duhet të tretet në një filxhan me ujë. Ata sugjerojnë në tretje në dy lukgje dhe utull më dhe në një filxan me ujë. Por qëfar ndollë në organizm nëse pini utull gjdo ditë? Uthulla e pa filtruar e mollës është e pasur me fiber që mbrë në stomakun. Përveç tretjes dhe problemeve të paksuara me stomakun, uthulla do të shërbej edhe si një laksativ për të zgjilur që është jetë si që janë kostipacioni. Pehashi Uthulla e mollës ndihmonë në rikëthimin e ekulibrave të pahashit veçanërisht në lëkur dhe në flokë ju mund të aplikoni atë në lëkur dhe në flok gjdo mëngjes dhe në mërëmje, duke të returnuoj për të marrë efektet më të mira të mundshme. Myku dhe infekcionat janë një rezik i vazhdueshëm për organizmin që shpesh deli ashtë kontrolit. U përbën një recet shumë të mirë kundur myku që prek zonat të ndryshme të trupit. Shtudimet ka në treguar se konsumimi u të dhe sëmollës njëmon nga dalesimin e tretjes dhe karbohidrateve të thjeshta. Kësisoj, trupi arin të reguloj nivelin e sheqeri në gjatë. Disa studime ka në zbuluar se konsumi u thullës para gjumit, dihmon në ullën e sheqeri në gjak, efekt që ka zgjatur deri të nesërme. Uthulla e pa filtruar e molës të në detoksifikimin e mëlqis, një afton të tres në një, një lukë gjë dhe u në një gotë të malë e uj dhe të apinit të të regullisht. U e molës të rritë ndjesin e ngopja si do mos nëse pjetë gjatë një vaktit të pasur me karboidrate. Ekspertët thotë se konsumimi ditor i uthullës së mollës ndihmon në paksimin e depozitave dhjamore dhe për të rënë nga pesha, duke ndihmuar trupin të kthehet në normalitet. Uthulla e mollës nëse përdoret si duhet është e shëndetshme dhe mund të jetë pjesë përbërëse e ushqimeve ditore. Shumë nga ne nuk i dimë të mirat e uthullës. Kjo lloj uthulle përmban fosfor, kalcium, natrium, silikon, kalium, magnez hekur sulfur vitaminën A, B1, B2, C dhe E. Utula e mollës përdore si një trajtim edhe në trajtimin e problemeve të ndryshme, sepse konsiderohet e shëndechme dhe shume dobishme. Në kohën e hipokratit të cilin shume ka konsideruar babajnë e mjekësis, utullën e kanë përdorur për trajtimin e shumë problemeve. Gjetë kohës ndryshme ajo ka patur trajtimet ndryshme dhe mund t'i ofrojë trupit tuaj shumë përfitimet ajo mund të përduret kundrë lodhjes kronike. Të përzien tre lukë gjedhe me u thumodhe në një gotë me ujë dhe për gjdo mbrëmje të merë nga dy lukë të kësaj përzierja ose një lukë u thumodhe në një gotë e cila pje gjatë kohës drekës. Për zvogëlimin e shtypjeve të gjaku dhe kundërdimbjeve të sinuseve mund t'ju dhvijin në edhe përdorim një uthullës e mollës. Kështu do t'arini të rrisë një vlerat në shëndetin të uaj. Uthullaj mollës, si Ajo cila është të përbërë nga përdorime naturale të saj mund të trajtoj njësër probleme shëndëtësore dhe ato estetike. Kove të fundit ajo është përdorë thuese në të gjitha receve naturale për maskat e fytyres dhe të flokve. Ajo po merë përdorime të gjyra dhe në receta naturale ma dje dhe në pastrimin e shtëpis. Ja disa nga përdorime të dobishme që do të merë nga uthulla e modhës. Lehtëson dhimbe të fytit. Uthulla për shkak të vetive antibakteriale dhe antifungale, ka aftësinë të luftojë mikrobe dhe bakterje. Në një gotë me ujtë ngrohtë të idhni dy lukë gjë dhe uthull, i përdorin këtë metodë në formë gargare që do dy orë për dhimbje e fytit që do të reduktohen. Lehtësoni gjithashtu edhe problemet me tretjen. Nëse keni probleme me tretjen, provoni të pini një gotë me ujtë vakët në një lukë gjë dhe me uthull mëllë. Trajton problemet e sinusëve. Uthulla është e pasur me vitaminën B, vitaminën E, kalcium, kalium, magneze dhe tjera. Të gjithë të element pastrojnë mukusin dhe parandalojnë për api në bakterjeve. Kombinone një gotë me uj me një lukë uthull modhe për të shpërlarë hundët. Informacione në këtë video ka në përqëllim të plotësoj. Të mos zëvëndësoj në këshillat nga mjeku juaj, ose ofruesi i kujdesit shëndetsorë dhe nuk ka në përqëllim që të mbuloj të gjitha përdorimet të mundshme masat para prake, ndërve primet ose efektet e tyre negative në shëndet. Pas i ta të gjonit këtë video, do juftoj ati bënit like dhe të shpërdanit atë në profilin të uaj në mënyrë që të e informohen dhe miqët e tuaj.